Është çmimi Best Video. Ftoj në skenë gjithë të implikuarit në realizimin e këtij edicioni të Zhurma Show Awards për të ndarë këtë çmim dhe natyrisht fituesi do të jetë në skenë për të kënduar këngën fituese me cilën edhe do ta përmbyllim këtë takim tonin të këtij vjetshi për t'u takuar sërish vitin e ardhshëm në 2011. Mirë, nominimet i shikojmë për Best Video në Zhurma Show Awards 2010. Best Video. Hajde Gent, hajde. Shkone tone Genta. Hajde orna. Yeah! You are now listening to Genta! Hajde qika! Qysh ja bje zotit njerit në herë, se ko bo men që do të me puth në herë. Hajde Gent në Hajde urime. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Unë zakonisht kam emocione kur foli edhe du me dhonë fjalim para publikut. Po si do qoftë, unë du me ftu, në qoftë se janë këto Urban Grafik, e keni fitu çmimin, hajde! Një duartrokitje shumë të madhe! Okej, e kam një emocion të veçantë për Urban Grafiksat, se unë e di se si kemi fillu na me bo këtë videoklip. Unë, tani, përveç se produksioneve që kam punuar deri më tani që janë në skenë vitet e tëra, unë e kam zgjedh talent të ri, si që janë Urban Graphics me punu bashkë, që me gjithë unë vetën të këta edhe këta të une, e kemi bo një videoklip si Shkone Tone, edhe për këtë unë po ta jap çmimin Urban Graphics, faleminderit shumë. Përveç një minut, ju lutem, faleminderit shumë. Dua ta bëj një faleminderim të veçantë bashkëpunëtorëve Vjollcës, Saimit, Alijës, profesionit Arbonit që 7 vite punoj me to, faleminderit. Prindve të mi, familjes time, të cilët më mbështesin shumë. Më falni, ndoshta po e teproj pak, po më duhet patjetër t'i falenderoj këta të gjithë. Dhe këngën Beka, MC Beka që ma ka bo Shkone Tone. Edhe adhuruesve të mi të cilët gjithmonë më mbështesin, edhe votat më të mëdhaja, çmimet më të mëdhaja, deri më tani kam pas prej publikut. Faleminderit shumë. Desha të them edhe një tjetër gjë, okay? Nderin e kam pas sot në tepihun e kuq ta hec me Vera Uruçaj dhe Sunaj Saraçi. Faleminderit edhe nga ju shumë. Labi, përveç se i përmende emrat shumë të mëdhej të këngëtarëve tona shqiptare, që nuk vdesin kur, ke harru ti të verë me përmend. E kemi të thënë, I love you. Faleminderit edhe gjithë kolegëve që ma ka mbështet spotin tim. Faleminderit edhe kolegëve shumë, shumë, shumë faleminderit.